Në kuadrë të një qershorit producentja e Miss dhe Mr. Star Child, Gjilda Toska organizoi një konkurs bukurie me fëmi të moshave 3 deri në 13 vjeç. Ky kompeticion e organizuar në bar restaurant Hotel Colombo, në një arredim të përkryer për fëmijët dhe të ftuarit. Pjesmarrës ishin prindër dhe familjarë të fëmijëve konkurrent, që pristin me padurim performancën e tyre. Një kënd veçantëzinte dhe juria e cila u desh të peshonte me kujdes bukuritë fëminore. Ky event nuk mund kishte shkëlqimin e duhur pa mbështetjen speciale të sponsorve, sikurse në një event bukurie për të rritur, të veshjet zhvilluan tre sfilata me kostume popullore, bikini dhe veshje klasike për fëmijë. Ndërkohë eventit nuk i munguan të ftuar që kënduan këngë për festën e një qershorit, por të treguar talentin e tyre jo vetëm në modeling. Kishte edhe fëmijë konkurrent që performuan para publikut. Në fund të sfilatave momenti më i vështirë për fëmijët, prindrit por edhe për vetë jurin, ishte ndarje të çmimeve dhe për zgjedhja fituesve, të Miss dhe Mr. Star Child. Për mua se në çdo karrierë time që kam patur, kjo është sfida ime më e vështirë për fëmijët, sepse fëmijët janë njëri më i mrekullueshëm se tjetri, sidomos me buzëqeshjen e tyre të ëmbël që ata adurojnë gjatë sfilatës. Të bën që ta kesh shumë të vështirë ndarjen e çmimeve. Dhe unë dua t'ju uroj të gjithë fëmijëve suksese në rrugën e tyre të modelingut dhe gëzuar një qershorin. Ishte shumë e vështirë, fëmijët ishin të gjithë shumë të mirë, por që na duhet të përzgjidhim më të mirin. Dhe mendoj se kemi bërë një punë të përkryer, por që jam e lumtur që fëmijët paktën nuk morën një çmim të gjithë, por që ata që ngelen morën certifikata. Kisha për të dhënë çmimin e Miss Medias dhe në fakt këtë ishte pozicioni më i vështirë që kam patur ndonjëherë. Ndihem shumë e lumtur, ju uroj suksese të gjithë fëmijëve dhe falenderoj edhe Gjildën që më bëri pjesë të jurisë. Të emocionuar për çmimet që morën nuk ishin vetëm fëmijët, por edhe prindërit, të cilët u shprehen krenar për arritjet e fëmijëve të tyre në këtë moshë. Fitova çmimin Mr. Shoqëruesi 2. Si ndjehesh? Unë ndjehem shumë i lumtur. Mora çmim bikimi dhe zjarsje. I prisje ti me një çmim? Po. I prisje? Po. Po kënaqesh me fëmijën? Po, shumë. Mora çmimin të mjeve dhe një qam me buftjesi të ambar. Edhe mora fitova një kuror dhe jam shumë i lumtur, po se prisje që ta meja. Ndihem shumë e lumtur dhe nuk e prisja fare çmimin. Përveç çmimit, unë fitova këtu dhe një shoqëri shumë të mirë me të gjithë fëmijët e tjerë. Shumë e lumtur, shumë e gëzuar, fëmija është jeta e prindrit, shumë mirë. Shumë e lumtur. Jam shumë e lumtur se ëndra e vajzës është modelingu, ka shumë më ëndër të sfiloj edhe e rëndëron dhe këtë kuror me të vërtet shumë. Jam shumë e lumtur, pa fund e lumtur. Ne normalisht jemi shumë të lumtur, jo vetëm si familje, por edhe si fis gjithë, sepse u angazhuan po thuaj se gjithë, me gjithë se merit është e prindrëve të cilët i vestuan për këtë dhe shpresojmë që të marri dhe të çmime tjera në të ardhmen, bëhet një model. Shumë e lumtur, nuk e prisja, u emocionua vajzë, u emocionova dhe unë. Ishte diçka e mrekullueshme. E lumtur për mbërvajtjen e konkursit shprehet producentja e Miss dhe Mr. Star Child, Gjilda Toska. Fëmia yll, ka qenë një kompeticion i cili është përqafuar shumë nga fëmijët dhe nga prindrit të cilët kanë mbështetur. Ka qenë një pjesëmarrje e madhe sonte, gjithashtu dhe nga spektatorët. Janë ndarë 11 çmime sonte, gjithashtu dhe fëmijët e tjerë që s'patën mundësi të merrnin çmime e vendosura nga juria, kanë marrë certifikata pjesëmarrëse në këtë kompeticion. Kanë pasur shumë dhurata, shumë surpriza, gjithashtu çmimet e para dhe ka qenë vërtet një kënaqësi. Kurora e Miss dhe Mr. Star Child shkoi për Ajluna Meka dhe Arjon Gjyra. Eventet të tilla i shtojnë ngjyra qytetit të Elbasanit. Me lehtësimin e masave të pandemisë, Elbasani pritet të organizojë më shumë aktivitete të kësaj natyre.